أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. ندرسنا كالوم بلازر أمارم بيتين شه نيري يسبروار يا بري ابن كايمت رحمه الله باشتو وفوت امباكتك برجيجا ابن كايمت dhe treguam se si Ibn Kaimi i dha shpresë këtë njeriu të sprovuar me gjunah, duke i treguar se për çdo smundje ka ilaç. Për çdo smundje ka ilaç. Pastaj Ibn Kaimi ja përmendi se prej ilaçeve më të dobishme, e cila i trajton smundjet e epsheve, pasioneve, është Kur'ani fisnik. Dhe për, ka sjell Ibn Kaimi, siç e morëm ajete ndryshme dhe hadithe që flasin për këtë temë. Gjithashtu Ibn Kaimi e përmendi se prej smundjeve defekteve janë edhe ignoranca dhe tregoj se prej shkaqeve të cilat e trajtojnë ignorancën, ilaçe i cilë trajton ignorancën është pikërisht pyetja e njerëzve ditur apo dia. Mirpo ne kemi mbet sot me përmend se kur ndikon Kur'ani, kur ka Kur'ani ndikim tek smundjet, qofshin ato shpirtërore, qofshin ato do të thotë në kuptim, në anën kuptimore, siç janë smundjet e dyshimeve, smundjet e epshteve kështu me radhë. Ibn Kaimi, rahimahullah, na përgjigjet këtu në mënyrë të detajuar, thot, edhe pse e ka përmend pra se Kur'ani është shërim, thot, mirë po, me gjitha të thot, është një çështje tek e cila pa tjetër të duhet të ndalemi, e tregohemi vigilant, e sy hapër, thot se ajo është se dhikrët që kanë ardhur pra transmetohen në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ajetet e Kur'anit, lutjet e ndryshme, thot, në përmjet të cilave njeriu kërkon shërim nga Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe i bën rukje vetit me to, apo i bën rukje të tjerve në përmjet tyre. Thot, ato në vetvete janë shëruese. Thot, në vetvete janë shërim, janë ilaç, edhe janë dobishme. Mirë po thot, lakin të stedi kabul el mahal. Thot, ato thot kërkojnë që aty ku aplikohen në atë vend, ai vend t'i pranoj ato. Ai vend t'i pranoj. Kjo është e para. E dyta thot, wa quwwat himmat al-fa'il wa ta'thiruhu. Gjithashtu thot kërkojnë që personi i cili i aplikon ato, këtë rast për shembull, ai që bën rukje dikujt apo i lexon Kur'an apo lutje ndryshme që janë mbrojtëse, thot kërkojnë që ky person të ketë vullnet fuqishëm, vullnet fort, edhe të ketë ndikim të madh. Pra të jetë njëri i fort me bindjen fort në Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot Ibn Kaimi, në atë çast që shërimi nuk vjen prej Allahu subhanu wa ta'ala, thot kjo është për disa shkaqe. E para thot është li dha'fi të thiri l-fa'il, nga që ai i cili e ka apliku rukjen, ka qenë dhe thot i dopt, nuk ka pas ndikim aqë sa duhet. E dyta thot, au li ademi kabulin mun fa'il, vendi ku e ka apliku ai rukjen apo shërimin, nuk e ka pranuat. Do tash po kthehet defekti ku të personi i smur, që ka dhe thot smundi. Thot, au li mani'in qawiyin fihi yamna'u an yanja'a fihi ad-dawa, ose ka aty një lloj pengese tek personi i smur, edhe pengesa është shumë e fortë, shumë e fuqishme dhe bëhet pengesë që ilaçi të jetë efikas pastaj. Bëhet pengesë pra në efikasitetin e ilaçit në këtë rast pra Kur'anit. Ashtu thot si shihet një gjë e tillë dhe dihet tek smundjet dhe ilaçet që përdoren dot në aspektin medicinal. E ngjashme do. E ngjashme është edhe tek shërimi që aplikojmë nëpërmjet Kur'anit. Thot fa inna adama ta'thiriha qad yakunu li'adami qabul at-tabi'ati lidhalika ad-dawa. Thot moment që trupi nuk e pranon ilaçin, kjo do thotë për shkak se natyra e trupi çfarë do thotë kjo? Thot lutja është lutje e tillë që nuk e do Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga që thot në të ka al-udwan. Ka lutje, siç ka në hadith, për shkputje të lidhje farefisnore apo ndaj për padrejtësi ndaj dikujt e kështu me radhë. Do thotë është lutje që nuk e don Allahu. Ose thot për shkak se zemra e atij që i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala është e dobët. Dhe gjatë kohës kur e bën lutjen nuk është e fokusuar, nuk është e përqendruar. Do nuk kthehet te Allahu subhanahu wa ta'ala ashtu siç kërkohet. Do thot ajo lutje që kjo njeri ja bën Allahu subhanahu wa ta'ala thot yakunu bi manzilati al-qaws ar-rikhwi jiddan. Është sikur një harku me cilin e hedhim shigjetin, mirë po ai harku është ka shumë i dobët.
Do nëse harku me cilin ne e gjujmë shigjetën, në shumë i dobët, atëherë edhe shigjeta, apo shtiza nuk më arrit në cak, apo, ku më mbet në shtak, ku më ra me njëherë. Do të nuk e prek cakun. Kështu e përmendë dhe Mikaimi, thot, shigjeta thot del me dalje të dobët. Pra nuk ka mundësi të arri aty ku duhet. Apo thot, ndodhë për shkak se ka penges tjetër në pranimin e lutjes. Cila është e penges? E përmend Mikaimi thot, njeri është ushqyer me haram. E dyta thot, ju bën pa drejtësi tjerëve. Pra pa drejtësia ndaj tjerëve, vëllëzër, është shkak që njeriut, Allahu mos mja pranu lutjen. E treta thot, rajnu dhunubi ala al-qulub. Edhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme, thot, kur gjunahet ja kanë mbulu zemrën. Kjo është një për shkaqeve që mos më të pranu lutjen. Wastila il-ghaflati wash-shahwati wal-lahwi wa ghalabatiha 'alayha. Për zemra e tij thot është në poshtë nga gafleti. Çfarë është gafleti? Shkujdesja, pa kujdesia ndaj urdhrave të Allahut subhanahu wa taala. Apo është në poshtë nga epshit, apo nga gjërat e kota. Do thotë ja kanë robru zemrën këto gjëra. Andaj ky edhe pse lutet, Allahu nuk ja pranon lutjen. Pasaj Ibn Kaimi rahimahullah e përmend hadithin e Buhurerës radhiyallahu an, që e transmeton Hakimi në Al-Mustadrak, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijabah." Luteni Allahun duke qenë të bindur se Allahu do t'ju përgjigjet. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wa'lamu anna Allaha la yaqbalu du'an min qalbin ghafilin lahin." Dhe ta dini thot se Allahu nuk e pranon lutjen nga një zemër e shkujdesur, pra çat kohës kur e bën lutjen nuk është e koncentruar. Nuk është e fokusuar, nuk është e përqendruar në lutjen që është duke bë. Lahin dhe që është e hutuar. Po të hutuar nga jeta e kësaj bote. Rreth hadithit vëllazër ka, do thot mendime ndryshme dietarëve se është i sakt apo jo. Sheikh Albani e bën hadithin hasan. Pastaj Ibn Kaimi e përmend këtu dhe thot ky ilaç, do thot lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala, thot është shumë i dobishëm dhe e largon smundjen nga zemra e njeriut. Mirë po thot, gafleti, shkujdesja e cila është në zemrën e njeriut, ja asgjëson fuqin lutjes. Po ashtu thot edhe ngrënja e ushqimit haram, ku njeri do thot ushqehet me haram. Kjo thot e zbeh fuqin e lutjes, ku njeri i lutet Allah subhanahu wa ta'ala, edhe dobësonat. Pra lutja nuk e ka ndikimin që shpresohet për isaj. Këto e bjani me nkaimi hadithin sahih që transmetohet në Sahih Muslim nga hadithi e Abu Hurairës radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ya ayyuhan nas, o njerëz, ju ka drejtuar pra njerëzve, shokëve të tij duke i këshilluar: Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Ta dini thot se vërtet Allah është i mirë dhe pranon veç se çka të mirën. "Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." Pastaj thot pejgamberi alayhiselam, Allahu i ka urdhëruar besimtarët me atë që i ka urdhëruar edhe profetët, të dërguarit e Allahut. Ka përmend pastaj pejgamberi son dy ajete: "Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna 'alim." Shikone, Allahu ju ka drejtuar këtu pejgamberëve. Çfarë po thot o të dërguar? Hani nga gjërat e pastërta, gjërat halal, që ne do thot Allahu i ka furnizuar. Wa'malu salihan, dhe bëni punë të mira, sepse unë e di mirë atë që ju veproni. Po ashtu ju ka drejtu pasaj edhe besimtarë, me të njëjtin urdhër Allahu subhanahu. Ja ju helledhina amanu, kulu min tajibati ma rëzaknakum. O besimtar, hani prej gjërave të pasrëta, gjërave të mira halal, që ne ju këmi furnizu me to. Mirë pasaj për nga mërë a.s. të hadith e përmend një njeri, thot që i zgjatët udhëtimi. Thot me flok të shprishura, të pluhrosura, thot jemut du jedehi ila sema, ingrit durët e ti drejqelit, ja rob, o zoti im, do thot lutet. Mirë pa Allah nuk i përgjigjet. Thot për amre sëmë, thot, wa ma të amuhu haram. Ushqimi i ti është ka haram. Wa ma shrabuhu haram. Pia, cilin e ka pi, thot është haram. Wa ma lbesuhu haram. Robat që i ka në trup, i ka është ka haram. Wa gudhje bil haram. Dhe është ushqy, dhe në fune kryë është ka me me haram. Pejgamberi sa më pasaj thot, fa anna ju stajabu lidharik. Si ka mundësi që Allahu t'i përgjigjet këti personi. Pra po e vrejmë vëllëzër se ushqimi me haram qenë ka pengese madhe që Allahu mos me t'u përgjigj në lutje.
Pastaj Ibn Kaimi këto e përmend një ether që transmetohet në Kitabu Zuhd të Imam Ahmedit, transmeton djali Imam Ahmedit nga baba i tij, tregon se thot gjatë një kohë thot bitë e Izraelit, pra jahudit, thot i ka godit një bela, një sprovë e madhe. Thot edhe ata zbashku me atë pejgamberin e tyre thot kanë dalë në një fushë të madhe me lutë Allahun subhanahu wa taala me ia largu këtë bela. Thot fa auha Allahu azza wa jall ila nabiyhim. Thot Allahu në atë çast i shpalli profetit të tyre dhe an akhbirhum tregoju se innakum takhrujuna ila sa'idi bi abdadin najisa. Ju thot i dalin këtë fush për mu mulut mu, mirë po trupat i keni të ndyt. Thot i keni ndyt çka me haram. Wa tarfa'una ilayya akuffan qad safaktum biha ad-dima. Po i ngritni dur drejt meje, ndërkohë që ato dur thot i keni njollos me gjakun e njerëzve të pafajshëm. Wa mala'tum biha buyutakum min al-haram. Me ato dur të juve thot ju i keni mbush shtëpitë juve çka me haram. Al-ana hina ishtadda ghadabi alaykum. Atani po mluteni kur zemrimi im është ashpërsuar ndaj juve. Wa lan tazdadu minni illa bu'dan. Pra i thot Allahu ju vetëm nuk do të përfitoni asgjë prej meje veç se largim e distancim. Ky e thar vëllazër është hadithi, do thot është daif, megjithatë do thot kuptimi padyshim që është i sakt dhe tregon për atë që jemi duke sqaruar këtu se do thot zullumi, padrejësia ndaj tjerëve, ngrënia haram e gjëra tjera të kësaj natyre bëhen pengesë që Allahu mos me ta pranu lutjen. Po ashtu Ibn Kaimi këto e përmend një fjalë të Ebu Dharrit radiallahu an, i cili ka thënë yekfi min ad-du'a ma'a al-birr ma yekfi at-ta'ama min al-milh. Thot kur ti lutesh Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nëse don pra që Allahu më ta pranu lutjen, thot mjafton që kësaj lutje tënde t'ja bashkangjitesh veprat mira mirësi, aq sa i hedh ushqimit çka kryp. Asa i hedh ushqimin çka krip, domethënë që përmjaftu atë shijen edhe më bë ushqimin e kajshëm edhe që mundet mu konsumu. Kështu do të mjafton për i punëve të mira që do thotë Allahu pasaj me të pranu lutjet. Edhe kjo do thotë është mursel, ai tabiini që transmeton prej Ebu Dharrit, do të ka transmetuar në formën mursel, megjithatë vëllazër kuptimi, padyshim që është kuptimi i sakt. Mirë, pse i përmendi gjitha këto vëllazër Ibn Kaimi në këtë kapitull? I përmendi pasi që siç tham dersën e kaluam, e përmendi do thot kërkimin e shërimit nga Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet surës Al-Fatiha. Dhe përmendi dobinë e madhe që ka surja Fatiha. Megjithatë, disa njerëz mund të thonë se ne po jaknojmë vetë surën Fatiha vazhdimisht, po jaknojmë fëmijëve apo tjerëve. Mirpo, nuk po përfitojmë diçka, do thot nuk po ka efekt. Nuk po vjen shërimi prej Allahu subhanahu wa taala. Apo disa njerëz kur ti thot shëro bëni rukje vetit, e veçanërisht i thu për shembull bëni rukje vetit me surën Al-Fatiha, me Ayatul Kursi apo tri surat e fundit, thotë tani në rregull, po e provoj. Ky njerëz që thotë po e provoj, a ka bindje në Allah? Jo. Ai që thotë unë po marr diçka vetë sa më e provu, padyshim që nuk ka bindjen që duhet në Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye, ndikimi është shumë i dobët. Ndikimi është i dobët. Po patjetër ti duhet me pas bindje të plotë se këto ajete që i ka zbrit Allahu subhanahu wa taala në vetvete janë shërim, edhe përmbajnë çka shërim. Pastaj kësaj ti ja bashkangjitesh bindjen Allahun subhanahu wa taala. Pra siç tha pejgamberi Islam, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Luteni Allahun duke qenë të bindur se Allahu do t'ju përzihet. Pra morëm fjalën e Ibn Kaimit që tha se nëse dëshiron të kesh dobi nga lutjet që kanë ardhë, thot, në Kur'an, apo në sunet, nga dhikret e ndryshme që i themi, sidomos ato në mëngjes dhe në mbrëmje, thot, si që tam kjo, kërkon që vendi ku aplikohen, ti pranoj ato. Po ashtu, ai cili i thot ato, tham të ketë qka bindje të madhe në Allahun subhanu wa ta'ala, edhe të ketë shpirt, vullnet, të fuqishëm e të fort. Për ndryshe, si që tam ajetet, hadithet, lutje që kanë ardhë, pa dyshim, themi, me plot bindje dhe në të prejë se ato e në shërim. Dhe në vetvete përmbajnë shërim dhe dobi. Mirë po ndodhë që shërimi dvonohet, dhe kjo si shtam kthehet ku të ato kuptime që i përmendë në fillim, që i ka përmendë Ibn Kaimi, rahimahullah. Pra nuk kthehet e kajetit, dhe në defekti nuk është e kajetit e Kur'anit, të klutit që janë transmitu në sënet. Mirë po defekti është dikun tjetër.
Mirë. Kalojmë tani vëllezër tek një kapitull tjetër këtu që e ka përmend Ibn Kaimi, i cili ka të bëjë me lutjet pashtu, thot faslon e duau min anfa'il adwiya. E ka sjellë një kapitull brenda këtij libri Smundja dhe Ilaçi, thot kapitull apo tem, lutja është prej ilaçeve më dobishme. Pra lutja drejtuar Allahu subhanahu wa taala është prej ilaçeve më dobishme, më dobëpruese. Shikoni vëllezër sa mirë na e paraqet Ibn Kaimi këtu çështjen e lutjes, thot lutja thot është prej ilaçeve më dobishme. Thot wa huwa aduwul bala, thot lutja që ti abon Allahut është armike e belas, është armike e belas. Yadfa'uhu, lutja që ti abon Allahut subhanahu wa taala e zbraps belan, mos me të godit prej Allahut subhanahu wa taala ndonjë bela e keqe. Thot wa yu'alijuhu, edhe merret me to, to nuk e lën kacafitët. Wa yamna'u nuzulahu, edhe pengon që me zbrit me të godit ndonjë fatkeqësi prej Allahut subhanahu wa taala. ويرفعه انس ندول شت godet ndonjë fatkeqësi lutja çka ta hek ata prej teje e largon pra prej çdo aspekti lutja që nga çka e mirë au yukhaffifuhu idha nazal do thot ose e largon tërësisht belan me cilën ka sprovu Allahu ose çka spaku çka e lehtëson ndikimin e saj wa huwa silahul mu'min thot lutja është arma e besimtarit lutja është arma e besimtarit. Për të arsye kur pejgamberi sa më vëllazër ju ka përmend sahabëve dobitë të mëdha që i ka lutja, ka përmend ato që Allahu ose të përgjigjet me një herë lutje, ose ta largon një bela në sasitë lutjes që ti e ke bë, ose ta deponon dhe ta ruan në ahiret si shpërblim kur ke më shumë ti nevojë. Çka kanë thënë sahabët? Idhen nuk thirr, atë le të shtojmë pra lutjet. Çka ka thënë pejgamberi? Allahu akthar. Allahu jep hala, hala më shumë. Allahu jep hala më shumë. Këtu pasaj Ibn Kaimi e përmen një hadith që transmiton Hakimi në Mustedrekun e ti nga Ali ibn Abi Talibi radhiyallahu anhu se ka thënë pejgamberi alayhis salam ad-du'a'u silahul mu'min. Lutja është arma e besimtarit. Wa imaduddin, dhe është shtylla e fesë, dhe është shtylla e fesë. Wa nuru as-samawati wal ard, dhe është nur, është dritë në qiell dhe në tokë. Ky hadith vëzër është hadith në zinxhir, me zinxhir të dobët. Megjithatë, pa dyshim që kuptimi i ti është i sakt si që morëm. Është i sakt. Këtë arsye, vëllezër, Ibn Kaimi po thotë këtu, lutja është prej ilaçeve më dobishme, më dobipruese. Do thotë për çdo sprovë, çdo bela e cila të godet. Qoftë do thotë nëse ka të bëjë me pasurinë tënde, qoftë nëse ka të bëjë me ndonjë smundje, qoftë nëse ka të bëjë do thotë me ndonjë dobësi në trup, apo në imanin tënd, ndonjë dobësi do thotë tu ka zbeh lidhja jote, tu ka dobësu lidhja jote me Allahun subhanahu wa taala. Apo sprovë e cila të ka godin të familje. Për shembull fëmia janë rebelu kundër teje, nuk dëgjojnë, nuk të bindën. E kështu me radhë. Gjitha këto i trajton kush? Lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala. Apo personi i cili ankohet nga shqetësimet dhe lëndimet që ja shkaktojnë tjerët. Dhe s'ka mundësi mja u kthyn në njëjtën mënyrë. Çfarë duhet me bë kë? Me lut Allahun subhanahu wa taala. Që më mjafto do thot kundër sherrit, ty në më mbrojt kundër sherrit ty. Pra, i tërë trajtimi për gjitha këto vëllezër është tek lutja drejtuar Allahut. Andaj muslimani duhet mi kushtu vëmendje të madhe lutjes drejtuar Allahut subhanahu wa taala. E fërmani Ibn Kaimi këtu pasaj edhe një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do ta marrim këta me vonë. Mirpo vëllezër, gjitha këto, siç tham edhe atje te Kurani, edhe në fillim që e përmend, edhe lutja, nëse don që ti me pas do thot lutja jote drejtuar Allahut me pas efekt, duhet me plotsu ato kushtet, edukatën që e ka lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala. Këto do t'i sqaroj Ibn Kaimi, edhe do t'i marrim detajisht inshallah në kapitujt e radhës. Pra hadithi siç tham ed-du'a u silahul mu'min, lutja është arma e besimtarit. Tham zinxhiri i tij është i dobët, sepse në zinxhirin e hadithit është një transmetues me truk. Transmetuesi me truk vëllazër është ai i cili akuzohet do thot nga të gjithë dietarët e hadithit se është i akuzuar me rën. Ka pas rën, ka gënjy, andaj nuk i pranohet hadithi. Dhe nuk ka ardhur për ndonjë rrugë tjetër e cila dëshmon për këtë hadith. Andaj hadithi është i dobët. Mirë, po kuptimi thamë është i sakt. Pse? Realisht ashtu është, do thotë lutja është armë e besimtarit. Do na nëse dëshojmë me luftu armikun, me çfarë e luftojmë? Me anë. Tash e kthejmë në veten tonë, do thotë si besimtar, nëse ti don mu përball me rreziqet apo me vështirësitë që shfaqen jetën
tënde, për dëshmërinë tënde, me çka i zbraps ato, nëse s'ki armë, i zbraps thonë me lutjen drejtuar Allahut subhanahu wa taala. Megjithatë është edhe një hadith dhe zëri i cili dëshmon për këtë. Dëgjoni thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky hadith është i saktë, inma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Thotë ju në vërtetë, thotë ju ndihmoheni, pra ndihma Allahut juve vjen nga edhe furnizimi Allahut juve ju vjen nga ata të dobit në mesin e juve. Njerëz të shkret, njerëz të ngrat, njerëz miskina. Pan që i ka lodh, i ka raskapit jeta e kësaj bote. Zakonisht ta njerëz janë çka e kanë zemrën më të butë, e kanë sinqeritetin më të fortë në Allahun subhanahu wa taala. Thot bi duaihim wa ikhlasihim. Qysh i vjen juve ndihma Allahut për këtyre njerëzve, thot me lutjen që e bën ata Allahut edhe me sinqeritetin që e kanë ata ndaj Allahut subhanahu wa taala. Okay, hadith po na tregon çfarë vëllazër se lutja është armë e madhështore e besimtarit dhe sjell dobi të madhe në largimin e belave, sprovave që e godasin besimtarin. Don ka edhe dëshmi të tjera shumë ta që dëshmojnë për këtë nga Kurani edhe nga Suneti. Tash Ibn Kaimi rahimahullah na sjell këtu një pjesë shumë të rëndësishme vëllazër që tregon se do thot nivelet e lutjes karshi sprovës. Këtu i përmend vëllazër tri nivele që i ka lutja karshi sprovës që Allahu sprovon me to. E para thot an yakuna aqwa min al-bala'i fayadfa'uhu. Zajmë për shembull që Allahu ta ka caktuar një sprovë me të ardhmë. Edhe ti gjithashtu po e zajmë se e ke lutë Allahun subhanahu wa taala. Mirë po thot lutja jote në këtë rast është më e fuqishme se sa çka belaja që ta ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Këtë rast çan do thot yadfa'uhu. Lutja që ti ja bën Allahut çka e zbraps. Allahu e zbraps, nuk prek. E dyta thot an yakuna ad'afa min al-bala. Lutja jote është e dobët, ma e dobët se së sprova me të cilën të ka caktu Allahu. Fejakua alehi lbela. Në të rastet, belaja sprova që të caktu në Allahu, qka? E në poshtë lutjen tane, e mund. Fejusabu bihil abd. Edhe të godit e shprisa. Prek. Walakin, me gjitha të thëtë, qëd ju khafifuhu. Edhe pse lutja është qka e dobët, ndodhë që qka e lehtëson sprovën, e përbalon jeri ju malet. Edhe pse do thotë është e dobët. E treta thëtë, en jetë e kawë me, kur janë të qka, dë barabarta. Qka ndo tashtë të ato kacafytën mes vete. Lutja jote edhe kaderi që e zbret Allahu, do një sprovë bela me të godit, wa jemna u kullu wahidin min huma sahibu. Se cila për tyre të qka, e pengon, mundohet me mbujt, shoqin e saj. Edhe kështu vazhdon, deri në ditën e kiamit. Moment dhe më hën vazhdimir sa ti, të lutë e shkuptohet. Mirë vëllezër, po e pante e para, tha që lutja më kanë ma e fort se sa belaja. Këtë rast tham, lutja po e zbraps ka belan, elhamdulillah. Mirë po, prej ka e përfitojnë fuqin e lutjes? Si tjetë lutja jonë e fort, e cila e zbraps edhe kaderin e Allahu subhanu wa ta'ala, kjo ndodhë vëllezër kur njeri ju, a i cili lutet Allahu subhanu wa ta'ala, ju përmbahat fort kushteve të lutjes, regullave të lutjes, edukatave të lutjes. Po se lutja vëllezër, si që thamë edhe maherët, fuqinë e saj e merë nga bindja që burën nga zemra e njeriut. Kur ti ke mendim të mirë në Allahun, si që ka thamë pejgamberi sa, lutin e Allah duke qenë që të bindur se Allah do t'ju përgjigjet. Kur ki mirë besim në Allahun, kur nuk manë mendim të keshë në Allahun, një prishka që vëzër që të pëngon nga Allah me ta pranu lutin edhe shkush njerët që kam manë mendim të keshë në Allahun. Do thot, po lutin a thot, po, e di se Allah së më përgjigjet mua. Kjo është mendim i keshë. Kjo është mendimi kesh dhe të regon se lidhja ti me Allahu nuk është në regu. Po ashtu, fuqia lutjes lezër arrihet kur njeri ju nuk ngutet. Ka arë në hadithet, do të marën këta më vonë, qësh është ngutja, nëzitimi lutje, kur njeri thot, jam lut, mirë po Allahu qka s'pon, përgjigjet. Edhe pastaj qka e braktis lutje. Kjo është nëzitimi që e ka ndalu, pejgamberi sa. Për derisa ti lutesh Allahu, dije se Allahu ka më të përgjigjë. Nuk është kusht me të përgjigjë ka, me njëherë, ka forma ndryshme të përgjigjës. Mirë po, nuk bën me elan lutin, se pastaj ti ndërpret lidhjen tënde me Allahun subhanu tënë. Po është të thamë këmgullja në lutje, të jesh dhe thotë njeri që këmgullës në lutje, vazhdimisht me elut Allahun subhanu tënë, edhe edukata tjera, regula tjera që do t'i marim, inshallah. Do të kur gjitha këto vlezër bëhen bashkë të lutja, kjo bën që lutja jote të jetë shumë e fort. Edhe ndoshta kur nuk refuzohet kjo lutje prej Allahut subhanahu wa taala.
Gjendja dytë tha, kur lutja është më e dobët se belaja. Kur është lutja e dobët? Si që morëme, kur i nëse i plason kushtet, është ka e fort. Nëse në atë lutje tanë, drituar Allahot, mungojnë të thot kushtet edhe edukata e lutjes, atëherë lutja jote është e dobët. Me gjitha thamë, ka mundësi që edhe pse e dobët, prapë se prapë, Allahu më mëshirë në ti bënë që me ta letësu asë provë për arsye se ti do thot e ke lutë Allahun subhanu atë. Dhe treta tha që të kacafyten me zvete dhe mundohen të pengojnë se cila tjetërin. Në pasaj këtë Ibn Kaimi i vlezëri ka përmend disa hadithe, ka përmend një hadith tjetër që përmend Hakimin sahihun e ti, apo në librin e ti Mustedrak, nga Aisha radiallahu anha, cila ka thënë, se pejgamberi alajhissalam ka thënë, la yughni hadharun min qadar. Kujdesi që ti e bon nuk sjell kurfar dobije para caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Wa du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dhe lutja drejtuar Allahut thot të bon dobi për ato gjëra që kanë zbrit dhe të ka godit Allahu me to, edhe për ato që ende nuk kanë zbrit, nuk të ka godit Allahu me to. Thot wa innal bala'a la yanzilu fa yalqahu ad-du'a. Thot zbret belaja e Allahut subhanahu wa taala tek njeriu, mirëpo thot takohet me to kush lutja që ti ja bën Allahu subhanahu wa taala, fey'atalijani ila yawmil qiyam. Dhe ka safitën thot me zvete deri në ditën e kiametit. Kjo fjali vëllazër la yughni hadharun min qadar. Hadithi si hadith vëllazër, ky hadith është i dom. Megjithatë, siç tham kuptimet padyshim që janë sakta në bazë të përgjithësimit të argumenteve që i sollën deri me tani. Mirpo çfarë është kuptimi i kësaj që kujdese jetë sado që kujdesesh nuk të mbron nga caktimi i Allahu subhanahu wa ta'ala. Do thot se caktimi që ta ka shkru Allahu subhanahu wa ta'ala me të prek dhe me të godit, pa tjetër që komentar. Pse se është i shkru në ku në levhul mahfudh, në plakën e ruajtur mirë, aty ku është e shënume gjdo gjë. Me gjithat, duhet ta kupton këtë dhe zërmi dhe kësja nuk do thot që ne ti braktisim shkacet cilat Allahu subhanahu wa ta'ala na ka urnu me i marë, me i ndërmarë. Shkaqet cilat na mundsojnë edhe që të kemi mirçënie edhe shpëtim në jetën e kësaj bote. Dhe shkaku më madhështor i cili të jep mirçënie në jetën e kësaj bote padyshim që është lutja drejtuar Allahut subhanahu wa taala. Lutja e vërtet, lutja e sinqert, me këmbgulje, lutje dhe me mendim të mirë në Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu hadithi tjetër që e transmeton Hakimi gjithashtu nga Ibn Omeri radhiyallahu anhu, ky hadith është sahih. Thot pejgamberi alayhis salam, "Ad-du'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil." Lutja sjell dobi nga ato gjëra me të cilat ka godit Allahu dhe ato që ende nuk kanë zbrit me të prek pra si fatkeqësi prej Allahut. Fa alaykum ibadallahi bid-du'a. Thot pejgamberi sa andaj o robër të Allahut, çka ka puni fort pas lutjes drejtuar Allahut subhanahu wa ta'ala. Dorsa fjalia vëllazër që e morëm që sa do që njeri ju të regot i kujdesur, kjo nuk i sjell dobi nga kaderi caktimi Allahut, si hadith thamë është i dobë, mirë po, saktësohet në formën me ukuf, si fjale Ibn Abbasit, radiallahu anhuma. Mirë, hadithi tjetër lezër që e sjell thuj Ibn Kaimi dhe të regon për vlerën e madhe që ka duaja, edhe kjo hadith është sahih, është hadithi Theubanit, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, la yaruddu al-qadara illa ad-du'a. Asgjë tjetër përveç lutjes nuk e zbraps caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Wa la yazidu fi al-umri illa al-birr. Dhe jetën, jetë gjatësinë nuk e shton diç tjetër veç se mirësia, prokryra veprave të mira. Wa inna ar-rajula thot la yuhramu ar-rizqa bi-dhanbi yusibu. Dhe ndodhet që njeriu të privohet nga rizku për shkak të një gjunahu që e bën. Për shkak të një gjunahu që e bën. Hadithi se hadith vëzër është i sakt. Me gjithat të kjo fjalia e fundit, që njeriu ndodhë që privohet nga risku për shkak të një gjunahu që e bën, Sheikh Albani këtë pjesë, të fjalin e tretë, këtë në hadith e bën daif. Ka do thot mos pajtimi mes dietarëve të hadithit rreth saj fjalie, me gjithat kuptimi, pa dyshim që është i sakt, edhe i kësaj. Mirë, cilë është kuptimi vëzër që lutja po e zbrapska kaderin caktimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Qëllimi vëllazër është se sikur ajo sprova me cilën ta ka shkruar Allahu më të ardh, po ashtu edhe lutja që ti ja bën Allahu subhanahu wa taala, dyja tin çka shkruame lauhul mahfuz. Do thot ashtu siç Allahu e ka shkruar që ti me të prek ajo sprov, ajo bela, gjithashtu e ka caktuar që ti kimë lutja
Allahu subhanahu wa taala dhe ajo lutja jote ka më bosh kak që Allahu pastaj me ta largu atë provë me cilën kam provu. Do thot Allahu i ka saktuar gjitha, i ka shënuar gjitha në Lauhul Mahfuz. Edhe shkaqet, edhe rezultatet që vijnë pastaj për atyre shkaqeve. Do thot edhe shkaqet, edhe pasojat. Atër, nëse dëgjojmë cila është ana edukative vëllezër që përfitojmë për kësaj, kur e dëgjojmë këta që kaderi nuk e kthen mbrapsht kur gjë përveç duas, çka do të më bani? Do të më shpeshtu çka? Lutjet sa më shumë, me lut Allahun sa më shumë, edhe me këmbëngulje. Me lut Allahun subhanahu wa taala pa na kap mërzia, pa na kap monotonia. Tu pasaj përmendet se prej gabimeve vëllezër që i bajnë disa njerëz dhe dëgjojmë këta dhe sidomos në botën arabe, nuk e di këtu te na është prezente kjo. Disa njerëz lutën thonë, o Allah, unë nuk përkërkoj që ti mos më godit me ndonjë kader caktim të keq. Walakin nes'aluka lutfa fihi. Mirë po, edhe nëse na zbret atë kader caktim të keq, bëne ato çka dëbut për neve. Mos u trego do thotë jo ashpër me ne. A është saktë kjo lutje thuat? Jo. Kështu nuk na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përkundrazi, me lutë Allahun subhanahu wa ta'ala me këmbëngulje, me bindje që mos me të godit asnjë sprovë, qoftë në fe, qoftë jetën e kësaj bote. Sepse si që morëm lutja e zbraps, kaderin, caktimin Allah. E kemi hadithin tjetër që transmeton Aisha, se si është lutë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thanë, o Allah, wa es'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira. Lutëm që çdo caktim që te cakton për mua, ai të jetë çka khair, mirësi për mua. Pra kështu duhet të lutemi. Mirë, pjesa tjetër vëllazër, wala yazidu fil umri illa al birr. Jetë gjatësi nuk e shton gjë tjetër përveç se mirësisë. Si shpjegohet, si kuptohet ky hadith? Kanë ardhur disa shpjegime vëllazër dietarëve lidhur me këtë, disa kanë thënë që ti i ke, do thot, aty ku janë shënuar me çdo gjë në Lauhul Mahfuz, është e shënuar që jeta jote, do thot, nëse ti nuk i shton punë të mira, është çka? Jetësia, kaç. Pastaj e ke që nëse ti, do thon, e ke një jetë të mbushur me vepra të mira, kom e kanë ajo jetë çka më e gjatë. Tan varësisht se cilën ti e bën, ashtu do të jetë, do thot, edhe jetësia jote. Kjo është njëri interpretim. Interpretimi tjetër është se nuk është për qëllim jetëgjatësia, do të shtimi i viteve të jetës. Mirë po është për qëllim thonë ajo jeta e mirë shpirtërore që ta jep Allah. Jeta e mirë e zemrës, don besimi i fortë, bindja në Allah. Gjithashtu bereqeti i madh që ta shon Allahu në jetë. Do të thonë ti bën pak vepra, mirë po arrin çka shumë. Në mënyrë sikur me të adhuruar Allahu edhe në jetë shtes. Kështu don dy mënyrat e kanë shpjeguar dietarët të hadith. Wa inna ar-rajula la yuhrimu ar-rizqa bi-dhanbi yusibuhu. Fjalia e tretë që tham disa dietarë këtë e kanë cilësuar si dobët. Çka thot pejgamberi alislam? Thot ndodh që njeriu të privohen nga rizku për shkak të ndonjë gjunahu që e bën. Për shkak të ndonjë gjunahu që e bën. Thot kjo pjesë vëllazër, nëse themi se është sakt, sipas disa dietarëve që kanë thonë është sakt, po na jep të kuptojmë se për gjërat që e ngushtojnë rizkun e njeriu, furnizimin është edhe gjunahat kur ai bën. Pse është këtu se gjunahat vëllazër janë pengesë për suksesin. Janë pengesë që mos me të mri suksesi i Allahut subhanahu wa taala. Gjunahat gjithashtu sjellin të këqija, sjellin bela ndryshme. E padyshim që kur njeriu privohet nga suksesi i Allahut subhanahu wa taala, privohet nga çdo e mirë. Pastaj secili gjunah thirr në gjunahun tjetër. Edhe njeriu kështu vazhdon edhe zhytet çka në gjunah, gradualisht. Edhe ato shtohen, rriten, bëhen më dendura, më të rrezikshme. Kështu që njeriu pastaj privohet nga risku i dobishëm. Nuk duhet më kuptuar vëllazër këtë hadith se qëllimi është ka vetë risku, buka, uji, domon teshat. Jo, është ka rrezik, hala më të rëndësishëm është risku çka i zemrave. Thonë Allahu nuk t'jep furnizim dobishëm. Më thon nuk shkon me prezantu për shembull aty ku përmendet Allahu, me xhlisë dijes. Apo iritohesh për shembull për tyra. Tjetër çka nuk rrin pasaj me njerëz me shoqëri të mirë. Don jeta të bëhet e tillë që, më thon, nuk ec përpara pastaj me punë të mira, mirë po zbrapsesh me punë të këqija. Ashtu e kanë shpjeguar disa dietarë këtë hadith, nëse themi këtë fjalin hadith, nëse themi se është sa e saktë sipas tyre. Don kanë thënë për qëllim është rrezku kuptimor, do thotë ajo jeta e zemrës. Sepse për ndryshën e shohim vëllazën që jo besimtarët bajnë gjunahe shumë, apo kanë edhe kufër, mirë po Allahu çka i furnizon. Jo i furnizon çka?
pa mas. Mirë po na po falim për musliman. Të muslimani është ndrysh. Muslimani e din hakun. Andaj, nëse tregohet ish kujdesur, Allahu vjen pasaj ndëshkimi Allahut. Mirë po, pa dyshim që ndëshkimi Allahut është hajër për besimtar. Po nësë provon Allah ose në rizk ose në gjana tjera, mënyrë që me e këthy drejt vetës, pastaj subhanahu wa ta'ala. Mirë, po ndalemi vlezër mjaftë për sot, mos të zgjatim më shumë, të mos ju mërzisim, inshallah. E ne lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na jap dije dobishme, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që gjërat që i kemi mësu, na bëj dobime to, dhe të mos i bëj argument kundër nesh, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na shtojë dijen e dobishme. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.